në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. E trisht, ishte shtruar në spital pas ju prek nga Covid, ndëronjet të prezentu e si njohur. Ndëronjet gazetari dhe prezentu e si njohur Amerikan, Larry King, A i ka vdekur në moshën 87 vjeqare pas i kishe rezultuar pozitiv me koronavirus më herët gjatë këti muaj, dhe i shështruar në spital në Los Angeles. King njihet për intervistim të mira liderave botëror, politikanve dhe artistëve për rjetin televiziv Amerikan, CNN dhe mediat të tjera. Emisioni ti në CNN, Larry King Live, që ka egzistuar në periudën 1985 dheri në 2010, është shikuar nga miliona persona, King është vlerësuar disa herë për punën e ti gjatë karierës në bi 16 vjeqare, përfësirë dhe dy të shmime emi dhe pe e badi. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.